Atëherë mirëdita, hapim këtë konferencë për mediat të sotme me trajnerin e kombëtares U21 të Shqipërisë Alban Bushin, i cili tashmë ka shpallur dhe listën e lojtarëve që ka grumbulluar për dy ndeshjet e ardhshme të kualifikuesve të Europianit për këtë grup mosh, sfidat ndaj Armenisë në transfert dhe Rumanisë. Trajneri Bushi do të përgjigjet parajush për interesimin që keni për listën, por edhe për objektivat që ka skuadra në këto dy ndeshje. Ne do ta nisim më herë me pyetje për Bushin. Po Krist. Profesor, ta prek pak pjesën e listës. Në daljen e fundit qershoru shprehet që kampionati i vendas ka mungesë për ekipin Shpresa këtë edicion. Shohim që janë pothuajse 10 lojtar grumbulluar. Çfarë ka ndryshuar këto 2 muaj, nuk them. Përshëndetje të gjithëve. Futbolli është i çuditshëm sepse ndryshon shpejt, si për mirë ashtu edhe për keq, edhe për afrimin e lojtarëve, sepse prandaj dhe është i bukur në tipin e tij, sepse kemi pasur lojtarë që nuk i kemi pasur mend për të thirrur, po kanë bërë mirë në kampionat edhe i kemi marrë pra. Mendoj që janë shumë lojtarë, domethënë edhe kanë ardhur nga jashtë, si Shagan Mjaki dhe Ajdi Dajko që kanë ardhur ke Laçi, 2 lojtarë që kanë ardhur, një nga Eku, një nga Groningen, që janë lojtarë shumë cilësor, mendoj që do na shërbejnë shumë për ekipin, po edhe lojtarët e tjerë do doja që të kishin më shumë minuta, si është Buxhela dhe Preka, që i kishin plan, domethënë i kishin titullar për ekipin U21, por gjithsesi nuk është se kanë marrë shumë minuta tek Partizani dhe do të shohim gjendjen e tyre se si do të jetë. Ngacmuar nga ekipi i parë, jo Ream ka marrë këtë lojtar. Këtë radhë do jetë epoka shumë e njëjta gjë, apo thjesht do shihni si do vijojë dhe eceria e ekipit kombëtar? Jo, ne punojmë gjithë ekipet e moshave, nga U15 deri U21 punojmë për ekipin A, nuk diskutohet. Edhe ne ndjehemi mirë kur një lojtar i Shpresave shkon lart. Por domethënë kemi ato përshtypjet tona, kemi edhe ne pretendimet tona si U21 për të fituar ose për të pasur rezultate, sepse janë lojtarë decisiv që na ndihmojnë shumë. Tani jemi shumë të kënaqur që Bajrami dhe Simoni janë pjesë e U21-shit për këto 2 ndeshje, janë lojtarë shumë të mirë, shumë cilësor që mund të jenë 1-2 ndeshje tek ekipi jonë, por përsëri mund të kanë lënë lart se kanë shumë cilësi në stilin e tyre. Mendoj që edhe lojtarë të tjerë siç kemi afruar Enis Hasani, që është herë e parë që do të jetë me ekipin U21 nga Tunis, Zvicër, një lojtar shumë cilësor, dati nga 2004 dhe ai është lojtar shumë i mirë që mund të shërbejë ekipit tanë në të ardhmen. Por gjithashtu edhe lojtarët e tjerë mendoj që do na shërbejnë këto 2 ndeshje, sepse janë 2 ndeshje shumë të rëndësishme për ne. 2 ndeshje që ne i kemi përgatitur shumë mirë. Kemi qenë gjithkohës duke monitoruar lojtarët e U21-shit, duke pas kontakte me ata, duke i dërguar video, që ka qenë ndeshje e fundit me Bullgarinë që kanë bërë shumë mirë. Por tani është një ndeshje tjetër që ne duhet të bëjmë akoma më mirë, sepse e dim që ekipi armen është një ekip i fortë në fushën e tij, janë shumë agresiv. Do të mundohet të ndjekim një strategji tjetër, si ajo jo me Bullgarinë, sepse nga ndeshja me Bullgarinë këtë ndeshje mbase nuk mund të kemi 4-5 lojtarë që i kishim domethënë titullar në ndeshjen me Bullgarinë, sepse janë lojtarë si Gjini për shembull që s'ka gjetur ekip akoma, është jashtë. Janë Civeja që për arsye të pasaportës, procedurave nuk do të jetë me ne këtë radhë. Shpresojmë që të jetë ndeshjen e dytë që pasaporta ti bëhet sa më shpejt. Kështu që kemi marrë lojtarë të tjerë. Mendoj që edhe Leandro Froku, sapo pata një kontakt me këtë, dhe ai ka bërë minisk dje me Panathinaikosin dhe ai nuk do të jetë këtë grumbullim. Kështu që do i zëvendësojmë në lojtarë të tjerë. Bushi, keni patur kontakt me trajnerin Silvinho në lidhje me mundësinë që ndonjë nga lojtarët që keni ju në listë mund të aftojë për ndeshjet që do të kemi ndaj Çekisë dhe Polonisë? Do të jetë ndonjë opsion për këta futbollistë që të jenë të angazhuar në 2 ndeshjet e ardhshme të kombëtares parë? Unë mendoj që Shqipëria ka ardhur në një nivel shumë të mirë, që ka shumë lojtarë. Pavarësisht se edhe këta i bëjnë punë të U21-shit, mendoj që Shqipëria ka 2 ndeshje shumë të rëndësishme, si me Çekinë e Poloninë. Trajneri Silvinho e di mirë se çfarë lojtarësh i duan, ka një listë shumë të madhe me lojtarët. Ne për çdo lojtar jemi disponibil për ekipin e parë, ta lëshojmë në çdo moment. Krahasuar me edicionet e shkuara, duke parë dhe listën që kanë ndryshuar shumë, si është niveli i skuadrës, po të bëjmë një krahasim me vitet e fundit, do të kërkojmë të arrijmë kualifikimin me grupin që kemi aktualisht? Jo, ne gjithmonë kërkojmë kualifikimin, gjithmonë kërkojmë fitoret. Pavarësisht se jemi në Shqipëri, jemi ekip modest në krahasim me kundërshtarët, jo nuk diskutohet fare, por kemi bërë mirë. Kjo ndeshje e fundit me Bullgarinë na ka bërë shumë optimist, sepse kanë zhvilluar edhe lojë të bukur, kanë bërë dhe gola, kemi krijuar dhe raste. Shpresojmë që të vazhdojmë kështu. Ekipi ka shumë besim që ne do të marrim rezultate pozitive në këto 2 ndeshje. Unë kam shumë besim, stafi gjithashtu.
Domethënë kemi optimizëm, do shkojmë për të bërë më të mirë në Armeni. E dim se kush është Armenia, domethënë pavarësisht se është një ekip në letër më i dobët se ne, po unë mendoj që tani ekipi nuk ka dobët, nëse ti nuk mobilizohesh, nuk jep maksimumin, nuk sakrifikon, atë çdo ekip mund të bëj problem. Unë mendoj që ne do të bëjmë shumë mirë në Armeni, gjithashtu edhe me Rumaninë këtu që është një kundërshtar dhe ai shumë serioz. E kemi potencialin për të marrë 6 pikë të plota në këto dy ndeshje. Jo, e thash dhe pak më parë që futbolli është i çuditshëm. Ne për atë do të shkojmë, pati kemi dy ndeshje të mira, domethënë në kuptimin e asaj që luajmë me Armeninë që është në letër më e dobët se ne në kuptimin e asaj, po edhe Rumania ne kemi në shtëpinë tonë, do të mundohemi të marrim pikët maksimale. Ky është një grup shumë i ekuilibruar, shumë grup i fortë. Është mirë për ne sepse është një grup që çdo ekip mund t'i marrë pikë njëra tjetrës, mund të ketë shumë barazime, edhe kjo domethënë na favorizon pak, na favorizon. Mund të favorizojë çdo ekip. Po ne mendojmë për veten tonë. Kam menduar gjithnjë që grupi është shumë i ekuilibruar, mund të ketë shumë barazime me një fitore, dy që mund të bëjmë tani në fillim, mund të shkëputim me kundërshtarët e tjerë. Bushi, përshëndetje. Keni qendër të parat që evidentuat brojen si talenti i madh i mes Kuqezi dhe në fakt e doli. A ka në grupin tuaj aktualisht një lojtar që premton të ndjek këtë lloj standardi? Ka lojtar shumë cilësor, unë e kam përmendur edhe përpara, domethënë Ujstënjë që ka lojtar shumë të mirë, dikur kam thënë këtu para një viti, po thuajse për Pajazitin që do të jetë një lojtar shumë i mirë. Pajazitin, më kam thënë që më ngjan pak me stilin e Demollarit, me sa e mbajmë unë Demollarin. Më ngjan pak, por edhe ai ka pas oscilacione nuk mund të them, po akoma nuk është stabilizuar tamam 100%, po ka shumë cilësi të mira, mendoj që do të bëhet një lojtar i madh për ekipin kombëtar A, por gjithashtu edhe lojtarët e tjerë. Siç është Arda Kurtulan, siç është Arlind Rexhepi, që mendoj që është shumë me Don Berisha, domethënë ka shumë lojtarë që nuk dua t'i përmend me emra, se janë të gjithë mirë që do mund të jenë potencial i ekipit A. Domethënë po ta shikosh dhe ekipin A në këto momente, ka shumë lojtarë nga Ujstënjëshi. Edhe Ramadani që thoshim diku që ka qenë lojtar i thjeshtë kur e morëm nga Partizani për të parë të Ujstënjëshin që lundte vetëm topa horizontal. Tani ka, domethënë filloi të luajë vertikal, filloi të rekuperojë shumë topa, filloi të luftojë shumë, u ngrit shumë në nivelin e tij, është rrit jashtëzakonisht shumë, është rritur dikush thoshte për atë që nuk mund të bëhet ndaj lojtar i madh, po ja që vajtin Serie A duke punuar. Unë mendoj që këta lojtarë që përmenda, nëse nuk punohet ashtu siç duhet, vështirë të arrijnë, po ata e kanë kapacitetin dhe potencialin për të bërë lojtar të mëdhenj, nëse punojnë për shembull si shembulli i Ramadanit, se unë do ta marr shembull për të gjithë lojtarët e tjerë, sepse nuk ka pas ndonjë potencial të thuar që do të bëhet lojtar i madh ose lojtar për Serie A, Ramadani kur ka qenë tek Partizani, po ta shikoje, po ja që me punë ai arriti gjithçka. Vim tek pjesa e portierëve ku problemi më i madh janë minutat, si për U21-shën ashtu dhe për kombëtarën e parë. Çfarë i mungon apo a mund të jetë Simoni e ardhmja e sigurt e Portës Kuqezi? Patjetër që po, është një nga kryesorët me Simoni, sepse nuk e përmenda këtë lojtar që përmenda, po më kaloi, po Simoni është i portier me shumë talent. E ka treguar edhe Frankfurti, sepse në një ekip me kualitet aq shumë, me cilësi kaq të mëdha dhe me histori kaq të madhe, domethënë marrë një lojtar nga Shqipëria kaq të vogël, domethënë ata shohin diçka tek ai, edhe e ka marrë një nga skautët më të mëdhenj në Europë për sa i përket portierëve, që ka pasur sy gjithmonë tek portierat skautët që ka pëlqyer Simonin. Mendoj që do të bëj mirë, po thash dhe pak më para që varet nga puna dhe nga intensiteti që do të ketë gjatë këtyre kohë për të zhvilluar. Për sa i përket minutave, minutat janë gjithmonë problem, mendoj unë. Po mendoj që janë problem, dhe ku ishte një që nuk është se lojtarët kanë shumë minuta, por gjithsesi nuk është se duhet ta mendoj pavarësisht se e thash. Mirë, atëherë kjo është pyetja e fundit. Ju falenderoj shumë për praninë dhe ju ftoj të na ndiqni në rrjetet tona sociale për të informuar për çdo zhvillim të ri nga ekipet kombëtare, qoftë Ujstënjë apo edhe ekipet e tjera. Faleminderit, mirupafshim.